Ka përfunduar rinumërimi 108 kutive të qarkut të Durrësit, por rezultati nuk ka prodhuar ndryshime për sa I përket ndarjes së mandatave. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka konfirmuar rezultatin e rinumërimit, sipas të cilit Partia Socialiste humbi 26 vota, Partia Demokratike humbi 38 vota dhe Lëvizja Socialiste për Integrim humbi 1 vot. Pra në total janë 60 vota nga rezultati I numërimit të parë. Ndërsa në Komisionin Ankesave dhe Sanksioneve po lexoheshin të dhënat, përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk kanë rënë dakord dhe kanë kërkuar që ky rezultat të mos miratohet. Ata pretendojnë se masakra zgjedhore ka ndodhur përpara se qytetarët I drejtohen kutive të votimit, duke shtuar se KAS po bën në këtë mënyrë pjesën e dytë të kësaj masakre. Ndërkaq SPAK I është drejtuar me një shkresë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisionit të Ankesave dhe Sanksioneve, ku I kërkon të jepet çdo informacion dhe provë në lidhje me veprat penale të pretenduara në procesin zgjedhor të qarkut të Durrësit. Mbledhja e provave nga SPAK kryhet në bazë të procedimit penal të regjistruar në këtë institucion për korrupsion aktiv në zgjedhje.